Afrimi si në sëshirave ka rikthyer dukurinë e rrëshqitjes së derave në Kodërvilë. Dëmtimi investimit të mëparshëm, por dhe mungesa e ndërhyrjeve rrezikon jo vetëm bllokimin e rrugës, por edhe bizneset që shtrihen nën këmbët e Kodrës. Pak rreshtë e shiu dhe toka ka nisur të rrëshkas. Rrjetat mbrojtëse nuk e mbajnë dot peshën e derave. Shëditorja e këmbësorëve ka dalë jashtë funksionit. Bazamenti për shkak të rrëshqitjes së tokës ka lëvizur. Edhe muret mbrojtëse janë plasaritur. Një problem i ka hershëm për të cilin nuk po gjendet zgjidhje. Investime disa miliona dollarë që në këtë kodër kanë dështuar. Ata nuk e frenuan rrëshqitjen. Kodra e Curilave në Durrës mbetet në zonat më piktoreske në qytet, aty ku është përqendruar edhe numri më i madh i bizneseve, por rrezikshmëria e erozionit vënë në diskutim fatin e tyre dhe të Kodrës, ku në mungesë një investimi afatgjat, dherat do të zhdukin gjithçka.